Jemi në hapësirën e intervistës, dua t'ju uroj mirëseardhjen zonjës Rudina Hajdari, deputete e Partisë Demokratike. Faleminderit që jeni në studion e Ora News. Faleminderit. Dje është shënuar 55 vjetori lindjes babait tuaj, Azem Hajdarit, lideri i heroi, lirisë dhe i demokracisë. Është padyshim për ju një moment i veçantë që ju ka bërë të riktheheni në qytetin e tij të lindjes, në shtëpinë e tij në Tropojë. Si e përjetuat këtë moment? Ishte një rikthim, në fakt, unë kam qenë shpesh herë në Tropojë, po mendova se ishte koha dhe momenti dur për të rikthyer pikërisht për ditëlindjen e tij në rastin e 55 vjetorit të lindjes babait tim, dhe ishte një moment tepër i veçantë, sepse gjërat kanë ndryshuar shumë, kuptohet, por ai qytet dhe shtëpia e babait tim nuk ka ndryshuar shumë, është një shtëpi e thjeshtë dhe kuptohet u riktheva në atë kohë dhe po u mundova që të kuptoj se si ai u rrit në atë shtëpi dhe se si ai arriti ato që arriti duke përjetuar atë kohë dhe duke përjetuar atë fëmijëri që ai pati në atë periudhë. Kështu që mendoj se shtëpia dhe ambienti që ai jetoi ndikoi patjetër në mendimet dhe në jetën e tij. Ju keni shkuar dhe një editorial pas vizitës në shtëpinë e babait tuaj. Flisni për një transformim rrënjësor. Për çfarë e keni fjalën? Çfarë ka ndryshuar kaq shumë? Natyrisht ka ndryshuar shumë sepse ka ndryshuar sistemet, kuptohet. Atëherë ishte një sistem shumë i egër komunist dhe babai im do ta njihte shumë mirë atë periudhë, do ta njihte shumë mirë se si njerëzit jetonin atë kohë dhe besoj se ndjesia e tij erdhi vetëm për faktin se ai jetoi në një vend që ishte i sunduar nga frika dhe nga një gjendje shumë e mirë ekonomie, e cila po i rënonte ato çdo ditë, dhe mendoj që kur erdhi në Tiranë ai zbuloi një gjë tjetër, se kush ishte ky pushtet pra që po i mbante gjithë këto njerëz në këtë frikën, në këtë presionin, po në njëjtën kohë ky sistem ishte kaq i egër dhe kaq i pushtetshëm që nuk po lejonte që njerëzit të ngrinin kokë dhe të jetonin ashtu siç duhet, që të kishin mundësitë pra të kishin fjalën e lirë dhe të kishin mundësitë që të jetonin si vendet perëndimore dhe ndonë se ai nuk i njihte vendet perëndimore, mendoj se mungesa e lirisë, mungesa e fjalës së lirë dhe fakti që ai nuk kishte frikë i dha atij ndjesinë e fortë për ta luftuar atë sistem dhe atë bëri. Kur thoni që nuk e di si do kishte reaguar ai nëse do të kthehej edhe një herë në botën reale, çfarë doni të thoni? Mendoj se bota ka ndryshuar shumë që atëherë, por mos harrojmë që edhe tani nuk është se kemi disa sfida dhe një realitet ndryshe, por e them këtë sepse mendoj që edhe tani ai duhet ishte shumë kundër këtij sistemi i cili jetojmë në një qeveri e cila në fakt fatkeqësisht po merr disa forma shumë të theksuar totalitare. Ka një agresivitet të theksuar dhe mendoj se ai nuk do ishte dakord me këtë formë qeverisje dhe po ta shikojmë me kthjellësi realitetin e tanishëm, do të shikojmë se është një luftë sterile për pushtet dhe asnjë gjë tjetër. Ne nuk kemi më një qeveri e cila është e bazuar në parime dhe ka dëshirë të luftojë për vendin e saj, për shtetin e saj, për njerëzit e saj, për ato të drejtat themelore të njeriut, por përkundrazi jemi në një sistem i cili kemi pushtetarë të cilët janë duke luftuar se si ato nëpërmjet reformave të tyre të kenë pushtet të gjithanshëm dhe të krijojnë një pushtet sa më të fortë që qëndrojnë sa më fort në pushtetin e tyre. Ju vazhdimisht jeni shprehur se ndjeni një përgjegjësi të madhe që jeni vajza e Azem Hajdarit dhe ndodheni sot në Parlamentin e Shqipërisë. Vërtet, pas këtyre muajve që kanë kaluar, si ndjeni, si Rudina Hajdari apo si vajza e Azem Hajdarit?
Është një pyetje e cila nuk mund ta ndajmë dot, nuk e ndajmë dot që nuk mund të ndajmë dot nga një njerëz, sepse unë udhëhiqem nga parimet e tij dhe kjo është gjë që nuk mund ta ndajmë dot. Unë jam vajza e tij dhe parimet e mia janë të ndikuara nga jeta e tij. Ai nuk ndikon tek unë thjesht si babai im, por dhe si një hero i këtij kombi, kështu që nuk mund t'i ndajmë dot dy njerëz. Por nga ana tjetër, mendoj se unë jetoj në një botë komplet ndryshe, jetoj komplet një realitet ndryshe dhe modeli politikanit ndoshta ka ndryshuar dhe bota ka ndryshuar dhe sfidat e atëhershme nuk janë po të njëjtat dhe klima politike ndoshta ka ndryshuar. Kështu që në këtë formë mendoj që unë jam munduar që të krijoj karakterin tim dhe të luftoj dhe që të kem mundësinë që ta fitoj atë që kam fituar pra pozicionin tim në jetë pa pasur mundësinë për të qenë sa më e formuar, pra që të jem jo vetëm vajza Azem Hajdarit, por një njeri i denjë që të përfaqësoj interesin e vendit tim dhe popullin shqiptar. Cilat janë sot sfidat e një politikani, the që kanë ndryshuar? Sfidat janë të ndryshme. Parlamenti shqiptar, siç e thash edhe më përpara, ka një formim i cili po ta shikosh në anën e përgjithshme është një kompozim i cili shumë vende mund na e kishin lakmi, sepse nga një anë janë 40 femra deputete dhe nga ana tjetër kemi deputet të rinj. Gjitha këto është një kompozim i cili të gjithë mund na e kishin sili, por nga ana tjetër e shikojmë që zhvillimi ekonomik apo social në Shqipëri nuk është po aq i bukur sa pasqyrohet në parlament. Pra kemi një disbalans theksuar me ato që ndodh në shoqëri dhe me ato që shfaqet në parlament. Dhe mendoj se ne duhet të luftojmë më shumë që të lejmë pra disa nga këto fasada dhe të mundohemi të përfaqësojmë njerëzit që jemi zgjedhur dhe të krijojmë sfida dhe kauza të vërteta dhe kjo ka humbur nga parlamenti. Ndoshta vitet e fillimit 90 dhe shumë nga ata që luftuan atë kohë kishin këto parime të sinqerta dhe të thella, këto idealizma ishin idealistë shumë të thekur në këtë anë. Kështu që mendoj në këtë formë që ne kemi humbur pak nga këto ndjesi. Ju thoni se Azem Hajdari u ngrit për moral, por gjithashtu edhe për lirinë që sot i mungon parlamentit dhe shoqërisë shqiptare. Përse mendoni kështu? Sot kur liria e shprehjes është në të tjera nivele, pra kemi edhe rrjetet sociale, gjithkush është i lirë të shpreh. Pse mendoni se ka mungesë lirie? Mendoj se ka mungesë sepse ka edhe disinformacion në shumicën e rasteve. Pra liria ndoshta është një fjalë shumë e madhe, por nga ana tjetër ne nuk duhet ta abuzojmë të, nuk duhet që ne liri është deri aty kur ne cënojmë të drejtën e tjetrit dhe shumë shpesh kjo ndodh në shoqërinë tonë kur media apo fjala e lirë shkon më tej se kaq dhe shpeshherë jo vetëm disinformojmë, por dhe abuzojmë mbi këtë liri. Dhe në këtë formë mendoj që kjo është një gjë që nuk po ndodh vetëm këtu, por po ndodh edhe në vendet e tjera, por ne fatkeq jemi ndoshta media apo portale apo mënyra se si shprehet fjala e lirë sot, shpeshherë dhe keq përdoret edhe nga si një mjet i politikës, pra për ta përdorur për të futur agjendën e tyre për të shtyrë një gjë që nuk është në fakt përfaqësimi i fjalës së lirë. Azem Hajdari në fakt ka qenë një politikan i shesheve dhe i tribunave, ndërsa sot shohim që vëmendja është përqendruar më shumë në ekrane se sa në aksion konkret. Çfarë ndodh? Pse ka ardhur ky ndryshim mendoni? Ka ardhur sepse unë çfarë shikoj sot është që shqiptarët në fakt kanë humbur shpresën tek përfaqësimi i tyre dhe kjo ka shkaktuar një mentalitet i cili ka humbur dëshirën për njerëzit që dhe nëse ne do ngrihemi nesër, është e vështirë që sistemi të ndryshohet. Jetojmë në konceptet perëndimore, ne jetojmë në një botë demokratike, pra është e drejta e njerëzve të votojnë dhe
ne do të luftojmë më shumë që të kemi ligje sa më të forta, institucione sa më të forta, të kemi një shtet ligj të së drejtës, dhe kjo patjetër do na çojë ne drejt një rrugë të cila do sjellë një pushtet dhe një qeveri e cila nuk ka nevojë që të ketë revolucione apo të kemi kryengritje. Ne duhet patjetër që nëse luftojmë për të pasur këto institucione të forta, një media të lirë, një shoqëri civile të fortë, të gjitha këto do mundsojmë që ne të kemi një shoqëri sa më të fortë dhe nuk do kemi nevojë pra për këto revolucione që ndoshta i përkasin një kohë të kaluar. Ju vetë sot kush ju frymëzon si politikan? Flas si politikan shqiptar. Unë frymëzohem shumë nga shqiptarët dhe kam thënë shumë shpejt, frymëzohem shumë nga jati, nga babi, kuptohet edhe kjo, por frymëzimi gjithmonë është aty ku ti shkon dhe është e qytetari i thjeshtë që mundohet që të jetojë çdo ditë me mundësinë e vet për të ecur përpara dhe ku punon në mënyrë të ndershëm, ai e ka shumë të vështirë që të ecë përpara dhe të plotësoj nevojat e tyre mujore. Dhe kjo, unë aty e gjej frymëzimin tim, sepse ai që punon drejt, ai që është i ndershëm dhe ka një lloj integriteti në jetë, dhe aty po hiqet kjo lloj mundësie. Dhe do mundohem që si politikanë dhe ftoj edhe shumë të rinj tjerë dhe politikanë të tjerë ta shikojnë dhe të vizitojnë këto vende të cilat në fakt po e humbin shpresën, sepse po jetojmë në një realitet që varfëria në fakt është po sundon dhe është e pranishme në të gjithë Shqipërinë, gati në 70% të territorit të Shqipërisë fatkeqësisht, dhe ne duhet bëjmë pamundurën që kjo të ndryshojë. Ju ftoni të rinjt, po shohim që sot të rinjt janë më larg politikës se sa ç'kan qenë ndonjëherë kur të paktën në dhjetor të 90-s ishin në sheshe dhe në rrugë. Si mendoni se mund të rrihen të rinjt pranë politikës për t'i larguar nga i realiteti virtual dhe për t'i kthyer në aksion konkret që t'i kërkojnë të gjëra? Ato që ju mungojnë, lirin, gjithçka? Mendoj se Partia Demokratike patjetër ka nevojë për këtë, dhe Partia Demokratike është një parti që është një parti e hapur dhe prandaj dhe shumë nga këto ndryshime që vinë është për të mirën e saj, është për zhvillimin e saj, dhe nëse Partia Demokratike tërheq sa më shumë të rinj dhe jo vetëm të rinj, po dhe inteligjencën edhe njerëzit intelektualët të cilët kanë luftuar fort dhe kanë qenë pjesë e Partisë Demokratike dhe janë pjesë e Partisë Demokratike, nëse ne i afrojmë këto dy faktor, ne do kemi një parti shumë më të fortë dhe një parti që përfaqëson më denjësisht popullin tonë dhe një alternativë më të mirë për të ardhmen. Babai juaj, Azem Hajdari, ka pasur një marrëdhënie speciale me liderin e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha. Ju si e keni marrëdhënien me zotin Berisha? Kemi një marrëdhënie shumë të mirë, ne njihemi familjarisht për një kohë shumë të gjatë, dhe zoti Berisha kemi folur shpesh për kujtimet e babait tim, kemi folur shpesh në ambientet familjare dhe kemi një raport jashtëzakonisht shumë të mirë. Zonja Hajdari, ju keni punuar, keni studiuar gjithashtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ku ndryshon mënyra e bërit politik në Tiranë me Washingtonin? Është një pyetje e cila ka nevojë për një shpjegim shumë të gjatë, por ndryshon në shumë aspekte. Atje institucionet ndryshojnë, mënyra se si kontrollohet pushtetet e ndryshme janë më të kontrollueshme, janë më të balancuara. Këtu kemi një pushtet ekzekutiv i cili po mundohet të kontrollojë çdo lloj pushteti tjetër, dhe uroj që kjo gjë të ndryshojë, të kemi një pushtet të fortë ligjvënës, të kemi një pushtet të fortë ekzekutiv, por edhe atë gjyqësor, sepse edhe reforma në drejtësi pra këtë synon, dhe uroj që kjo të ndodhi dhe të kemi mundësi që të shkojmë pra drejt atij sistemi që sapo ti krahasove pra sistemit amerikan. Ndërkohë sa i përket Partisë Demokratike, pritet ndryshime i statutit, pritet gjithashtu mbledhja e kuvendit, çfarë pritet të sjellin këto ndryshime të statutit? Qëllimi i ndryshimit statutit është një, siç e përmenda pak më parë, është një qëllim shumë i qartë, i cili vetëm do që të ketë një hapje të Partisë Demokratike, të ketë një reformim dhe zhvillim të saj. Mendoj është një gjë shumë normale që kjo gjë të ndodhi. Partia Demokratike duhet ta bëjë këtë gjë dhe nuk duhet të merret në mënyrë negative, përkundrazi, ajo kërkon që të hapi Partinë Demokratike, ta zhvillojë atë, të risjellë të rinj, pra siç e thash,
thash dhe përmenda më përpara, të ketë më shumë njerëz të bashkohen me ne dhe të kemi një parti sa më të fortë dhe siç e përmenda edhe një herë, dua ta theksoj që Partia Demokratike është partia demokratike dhe kjo duhet nënkupton që është një parti e hapur. E vetmja parti që unë nuk e kam parë që të jetë reformuar është Partia Socialiste. Dhe kjo është shumë e dukshme, sepse brenda saj kemi akoma faktorë të cilët, personat të cilat janë pjesë të kaluarës. Kështu që Partia Demokratike është gjë shumë e mirë që ajo pa hapet, po ndryshon dhe statuti, edhe nëse statuti ndryshon, kjo nuk duhet të merret si një dobësi, përkundrazi, ne kemi edhe një kushtetutë e cila ka ndryshuar shpesh herë dhe nuk kemi pse të shqetësohemi për këtë gjë. Pra e shihni të nevojshëm reformimin në Partinë Demokratike, sa aktivi keni parë struktura, drejtuese dhe sekretariatet? E gjithë Partia Demokratike, pra siç e përmend, struktura e vet ka një rol të përcaktuar. Sekretariati ka një rol, organizon të gjitha aktivitetet e ndryshme të Partisë Demokratike, pra të gjitha takimet që kryetari Basha bën nëpër zona të ndryshme organizohen nga sekretariati. Pastaj kemi departamentet e ndryshme të cilat luajnë një rol tjetër që merren me çështjet veçanta dhe bëjnë kërkime të veçanta për sa i përket një ligji, një debati, një çështje të veçantë. Pra kemi një parti demokratike të cilat është e ndarë me një strukturë të qartë dhe statuti ka për qëllim, siç e thash, që ndoshta të ketë një hapje të Partisë Demokratike që të sjellë sa më shumë njerëz të tjerë dhe ribashkim të Partisë Demokratike. Po ka dhe të tjerë kritik që nuk e shohin si një formë hapje këtë ndryshim të statutit, por si një mënyrë për të larguar përfundimisht nga Partia Demokratike kritikët e kryetarit Lulzim Basha. Nuk e mendoj se është e vërtet, patjetër çdo person ka mendimin e tij apo të saj. Nëse ne flasim për një ndryshim apo për një hapje, nuk është kjo një mënyrë për të pastruar, përkundrazi, nëse qëllimi kryesor siç i statutit është që antarët e PD-s të kenë akoma më shumë mundësi të kenë vendimarrje, pra mos të jetë i gjithë pushteti tek kryetaria apo tek kryesia, për të jenë edhe antarët e PD-s, antarësia që të ketë një rol më aktiv në vendimarrjen e PD-s, se kush zgjidhet, se kush mund të jetë pjesë apo kush emrimet e ndryshme etj. Prandaj që hapja e kësaj këtë qëllim ka, që të ketë një shpërndarje të pushtetit brenda Partisë Demokratike. Faleminderit zonja Hajdari. Asgjë, të lutem, faleminderit juve.